Ζώτη Γιούζη, το ταμείρι φιάλ. Πονεγωτσιόν σου. Σηκώσε, είναι παμάσκ τα δύο. Μουν βαζόνι να βαντί. Negocimi spati rezultat. Mund vazhdoni. Ajtia te vazhdoni, zoti Gjuzi. Zoti kryetar, unë si rregull kam 2 minuta të replikës me zotin Eniçeri plus 2 minuta të mia katër. Sa minuta do flas? Vazhdo. Faleminderit zoti kryetar. Mirëseerdhe kryeministër. Zoti kryeministër, pse i mashtrove shqiptarët për 7 vite? Zoti kryeministër, the do të heq komisionerët partiak. Pse nuk e heq? Sepse ti do të qeverisësh mas datës 25 me opozitën e Breglanës. Nuk do ta kesh të shans. Do ketë qeveri tranzitore, këtu do jesh. Siç ta kam bërë në 2017-ën që të kam thënë SMS, o do japësh gjysmën e qeverisë ose ndryshe nuk ikën muzika e tropojës që është e mrekullueshme nga bulevardi Tiranës. Atëherë elshove edhe i mashtrova ata. Po ata s'na mashtruan dot ne, se një rast ka thënë zoti kryetari i kuvendit që t'ka sjell zoti Basha këtu. Jo, këtu m'ka sjell gjaku i Azem Ajdarit edhe i Vath Mukës, m'ka sjell këtu. Nuk m'ka sjell as Lulzim Basha, as ndonjë tjetër. Se po tjetër për ju, ju doni ta mbani pushtetin këtu deri kur vdisni. Po ikë nëse së bënami ke 22 vjetë, zoti kryeministër, Edi Rama, ke 22 vjetë në pushtet, të mjafton, qeveri akademike, ma e kryeministër me një akademik, e ke edhe këtu në salë, 3-4 akademik, e ke zonjën nga Durësi, e ke profesor, Baren, ke edhe disa profesor tjerë, mere vene kryeministër, bëj zjedhe të lirat nëshme, ta kam thënë 2013 në zyrën tënde, bëj më njërë si Jezu Kristi se e ke qef me që tu jam katolike, ortodokse, musliman nga mjemri. Bërë mërë njërë su bënami, lëshojë mërë vëndin njërë, thurë hajde këtu po, akademikët qeverisin, i ke mërë 50 mandate i kesët, darin sondajët poshtë. Ti bëjë sondajët edhe në tropoj, edhe djetë, ta kam bëjë sondajën dhe volë. Nuk bëjë su tremër, nuk të fut njërë në burkë, po dhe doreqen. Ama nëse nuk e jep doreqen, ta keshtë sigur të shkosh në shkohë dërë, edhe në vje keset kena dhe dhondrë në kruj. Nga zona që vjunë, në këto kushte, duhet pa tjetër që kjo seancë të ndaloj, se këtu është krim elektoral, ke 4 vota të 28 deputetve që ndryshove kushtetutën, të 4 vota di këtë falsifikume, ku të shkosh nesër me gjykatë kushtetuse, ku të shkosh? Ti bashkë me presidentin, që në zonët tanket, tu i thoni një tjetër s'ka problem se është firma për së është firma ime për Covid. Faleminderit zotë kryetar. Faleminderit juve. Fjalla për kryeministrin Rama.